Robt. Po Allah, Allah. I'm a dentist, thot. Mirë, aha. Ky që ka i mirë, ky sa vla me kërku lek. Ky ja vla me ushi pa fol. Janë gjithë mirë tani, nuk është për ty. Është, është. Edhe ky shi sa i mirë është dhe ky. T'ja hash karin këtit. Sa është t'ja hash pidhin, pidhin, më falni, rroçkën. Nuk di këtë shi për para. Këti t'ja për ti lek. Nuk di këtë shi për para. Si gejusha, po po, gejusha zemër. Gjithë gejusha janë. S'di këtë shi për para. Mama mia, sa i mirë. No money, no funny, po i them njërit. Po ky më pëlqen shumë ky, këtë kam qef të takoj. Këtë kam qef shumë të takoj edhe Mama mia, si ka muskujt ky. Allah, Allah. Pëlqen ta prek, se s'ka as qime, do ta prek. Më pëlqen kur kanë aq muskuj, më pëlqen t'i prek, t'i t'i ndjej gjithë ato. Si thonë damarët, i kam qef. Sa shofim ikin, po, po, sa shofim bythën teme këto thonë, ah, oksim bile. Shu, unë jam pornostar i Shqipërisë. Ua? E, lumja te. Jo, s'njo, sorry, i ri jam këtu në TikTok. Jam aktore, profesioniste. Ua? Aktore për çka? Për video pra, për video. Po çfarë video? Ku kënaq burrat. Ku ku? Shke fyra. Po kërkoj klient të ri. Do të jesh klienti im? Jo, jo, faleminderit. Kam hap një biznes të ri. Ky boka pik çka mish mes rrugës i shkreti. A va se të do, të dogj pula. Shkreti punon mes vapës i qiet nona gjithë ditën punë. Me ty me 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 diell. A si vetë minja për pill. Po e mishin të keqen ktheu. A ka mundësi me dalë prej live-it, lutem. Ja, tong shakarin, tu do rish. Ik, ik, ik. Ta, ha, ti haj bolet. Aty, duke bo zgarë. Ik ma piktuit. Ora ke karën e madh, të du. Du, dukesh ti që ishe fliu më, atë të hëngsha pulën tate. O, sa e ke rroçkën re. Ashtu do të qi, do të fus gishtin n'bythë. E di që e ke qef. Apo do ma fusësh ti? Do ma fusësh ti? E mare. Po jeta ime. E çmena të shkretën. E çmena bonte sikur s'donte. Ai po vdiste për pill. Po kush ja jep thuj? Po pishte mishin aty i shkreti. Ua, ua, ua. Hajde pjekje, hajde. Edhe ky monzori. Monzori se shef gruja të qifsha robt. Jo se s'don, jo. Se për dash. Më kishe qik shu. Me si mëll. Do më fus gishtin n'bythë. Zot na fal. Tashi, si do shkoj puna jonë? Se, jo për gjë, po s'po ma varni. Për më shkujti kush është kë. Oh, më shkujti ky bukuroshi. U, më shkujti ai, ai muskolozi. Ua, ua. Më shkujti ai muskolozi. Ua, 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 ua. Ua, ja hong shakarën. O ja hong shakarën, kjo kjo e vle me shi. A, u sridot pak të e unë. Më shkujt edhe muskulozi dhe i tjetri. Ja. Mm. Që do më thonë, nice clothes. Çfarë nice clothes? Që do më thonë nice clothes, ra? O, ja hong shakarën, ti qitë të dy. Mamma mia, ti kem të dy në shtrat. In this area I am. I don't know, thot. Nuk e njohën, thot, për të shkruj tjetrën. S'merr ka vesh. Për t'i futaj adresën tjetër, se mbase s'kuptojnë. Oj, nuk i sjell tu shpiun, ja? Me më pa shpin time. Pa se ku ku jetojnë këta në luks. Do bëj çik si fukaresh. Kam qef të bëj si fukaresh, në test maroj. Yes, thot, a, ta e kuptoj. Thonë shakajnë. Oki, ku më thujnë oki, a qif sharo, ku më thujnë oki. Oj, ky me muskuj. How ja your day? Ky do muhabet, ky. What are you up to? Planning for? Që do më thotë kjo, ra? What are you up to? Planning for? Oh, oh. No, no entiendo. Tjetri ka shkruajt how ja your day. Good, good, i them. Good, good. Here alone? Yes, Habibi, alone all my life. Nobody want me. O të hung shakarën, e ka emrin se ai jordanezi që kam pas. Cool. You look pretty. Wanna hang out or meet up? Oh, dashka me dalë ky, o të hung shakarin. Ta pysjerë where? Ky muskolozi do me më dalë, do me dalë me bo? Tha se do të me më shi direkt. Tjetri you looks pretty, thank you. Mazalla se thot një, hajde me princesha ime, të majnë kra. O goca sa kara që unë, ju se keni den, po hade se i shipa lek. Si në orë të anglisht të salat. Si s'më doli një, që më donë? Hola. Hello, hello, hello. Ati të muskulozit i pyta where. Nuk mund ta sjell tu se s'kam dush taman. Du dush të lam, të laj feçkën kështu, fsh, tu tu dushin nga lart. Mezi po lam ke rubineta, nuk mund të lam tu kështu. Kupton se tash. Unë kur e bëj, e bëj egër, kupton. Kam bo dhe lazerin, s'po shfrytëzoj edhe lazerin. Isha kanë shpi këto barbonat. Por ndryshe do e lej për nesër. Do ndroj shpinë. Do studio dushi. E pra, e, e pra. Herë dysh, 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 herë dysh. Pa qa fmi, fmi, fmi a shkollë. Do me thonë, sot është e diel, po. S'po përgjigje mu, unë e pyta where, ky tjetër, thank you. Ha me kara, përgjigjuni. Përgjigje me një moment këta. Oh, sa të mirë janë. Hajde mërse jam gati, gati jam. Gati jam se më mush menja. Jetoj me, me familje, po, 100%. Këto të bukurit i qi për qefun, kurse ato të shumë t'i kërkoj lek. Problemi është se s'po marr asnjë kohë leku. Them papa do t'jap, do t'jap, po s'kam besim. Motoristin? Cili motorist? Motoristin, jo, jo. Ishe i mirë ai. I barbani shkreti gjitha në sipër motor. Ora, më do vish lozi ma? Ke, no. Welcome shkojti kë. Qa shku welcome car, jo car. Shkoj në gjo, më pyt në gjo të qifsha robt. A do me dal, a s'do me dal. Pi dhropsh. Tjetër i thash where. Thuaj në fjalë qifsha robt, mos më lesi muk. Ku të thu welcome këra? Thuaj në gjo. A do me më qia po jo? Thuaj në fjalë. Po bëj gjithë sakrificë për ty, po t'jap vëmendje të madhe. Këto gjithsesi ka gjithë ato çuna të bukur, më pëlqejnë mua arabët, prandaj kurse në Itali gjithë gej janë gjithë dyshima. S'dua asnjë në Itali. S'ma vete menja hiç në Itali. Besoj se këtu jam e pasur. Çuna të bukur ka, besoj se jam shtetin e duhur për mu. Ai muskolozi është, oh, ja hong shakain. Po i pastaj e pyeta where, ku, ku? Ku do dalim më shpirt? Ku, ku do më çosh? Më çoj me naj lagje aty ku, ku ka vetëm qen. Qen se vinë hajnë. Vinë hajnë qen. Oh, Allah, Allah. Allah, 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 Allah. U bëra kështu se kam pi mall o zemra. Kam pi mall ekstrem. Kam pi shumë Viagra. Prandaj mu kanë graf shumë. Këtu s'qon as voice në Tinder. Ah, nuk qon as, as voice-at. Welcome. Only this? Ha të qifsha robt. Ky where, ky s'përgjigjet mo. Bah, ja bona pik pyetje, bëm bëm si manjake tani. Do gjuni në gjë se po rrisi mut, ë? I felt that you are busy. Po, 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 prit se më erdhi foto nga nga Emiratet e Bashkuara. Ua, ku ka shku ky? Ke pishina ime. Hyn nëpër hotele, zoti madh. Asi qime s'ka pjedh motra, se si i heq qimet, zoti e din. Ky shko ke hotelet, ku jetoja unë, si e si me mos paguajt. Mos paguajt hyrjen. Ma ka çu një foto shoqja ime, të arabit ishit tim. Ma ka çu foto shoqja ime, mama mia si qime s'ka pjedh ropshi. Doni me pa arabin? Ishi ime, marokeni. A si qime s'ka pjedh ropshi, hoa, ja hong shakarin, se më ka marrë malli për ty. Kam gati i vit pa të shi, më duket se do të me bo një mbledhje prap. Vetëm se nuk do ta vë shtëpi. A si qime s'ka pidh motra, mama mia, si i heq më qifsha robt. Kjo është i bukur me zemra, kjo është 2 metra kar. I rrujtur, i parfumosur, i pastër. Po qa zhigolomi pa leke, ja gjithë ditën pa punë si parasit, gjithë ditën tu marrë diell. Parasiti ime, qifsha robt. Ua, më duket se qeka i çantë goce këtu. Më duket se është i çantë goce. Po ja, kjo është ishi imi i parë, më plasi kajmu. Më duket mu, qa është kjo e çantë goce është, apo syze, qa është? Qa ju duket kjo? Qa ju duket kjo? Se s'po e kuptoj. Çantë? Mase janë syze, normalisht i mçef ai gjërat e femrave. Kufje, thot, moj e smur, thot shoqja ime. Kufje? Si me kufje aq e madhe? Ça kufje? Janë kufje? Ça thu kufje? Ajo është gjë e madhe me zemra më e madhe se gota o kari. Shi ça nxjerr kjo karja tjetër. Po ku janë kufje këto mi? Quelle grandi? Ah! Ah! Kufje të muaja! Qyqa! Parasiti pa punë me kufje? Me vaj? Ua, ça parasiti, o parasit. Kjo është tamam parasit. Ja. Ky bë jetë lale. Ky bë jetë pepsi. Që ça nxjerr kjo. Ah, sa më ka marrë malli për ty, o hajduti im, o hajdut, qifsha robt. Do you have Instagram, thot ky tjetri? Ja, jap ti se këti... Ja, ja, të jap numrin më mirë, WhatsApp. Ky tjetri më dha Snapchat kë. Snapchat. Si ato manjakët. Snapchat, ku di Snapchat unë? Ua. Ku di Snapchat unë lale. Ja, më bëni follow në Snapchat kë. Ku di Snapchat unë shkreta? Për tradhtarët, ë? Unë s'di Snapchat për zotin. U qifsha rob do Snapchat kë. Do Snapchat. Është i martum, ë? Po këtë çun i ri, që martum është ky me? Ua, ua. Viola Andi Vrapi, pas ka bo like reelin tim Andi Vrapi. E mua Ando, marzalla se më thirrë më në intervist. Marzalla mo Andi, marzalla. Kam pushtru Egjiptin o Andi. Marzalla. Po, pra po. Me snap. Unë s'di as ma përdor Snapchatin një herë. I follow you. Që thot follow? Qifsha rob. Unë s'di ta përdor. Jam plak. Oh, do të bëj një takim se do të bëj edhe një kontakt. Kontakt. Do të bëj një content, po duhet një edhe në shtëpi. Qa do me thonë, qa do me thonë how tall? How, a e E gjatë, ke a, kapi, mendova sa e ke peshon, kapi kari. më kapi frika, E kapi, e kapi kari me. e kapa. Dhe qysh me lek apo pa lek? Pa se më tha sa, sa e shnosh ti e. Kapi frika. Faleminderit grupi. Hajde grupi, hajde bëni like njerëz. Mos i bëni qefi kurvës. Hajde zemëram, hajde. Her dysh, her dysh, her dysh, her dysh. E grupi. dysh. Bravo një. A mbori follow ky Snapchat-i o të shif sharopt. Hajde zemëram, hajde, her dysh pladi. Hajde shpirti Ram. Për dy çuna, për dy. Her dysh. Ty më tha jam 1.85 edhe qeshe. I thash unë 1.50. Ky është i mirë, ky. Mama mia. Vëllatu, hajde zemër, faleminderit. Ky është i mirë. Bravo, o një, bëni like. Me pa këtë. Tanta roba. Tanta roba. Doni me pa. Mm. Na, Bo, bo, bo. Një vdes për kar ajo, vdes për kar. Bo, Dhe bo, bo, papuç, po dy mend. do kar kjo, papuç, do kar kjo. Po Vdes për dy kar. mend. Vë të dhjefsha rrastën që do kar ti. Për qa vajtje ti, ti për kar ke vajtu. Asnjë tjetër. A vajtu të ata të zinjt atje, Pakistanët, ja. Do qesh mirë atje, ha? Qiu mirë ali. Jepi lek Pakistanët atje, jepi lek. Me lek të gjifterat. Jep lek se të do piçka. Të do, të do piçka mu për kar. Do kar. Një që mutit. E ba put, respekt e ba, të rritë zonë familje. Bravo grupi, bravo. O një, putu një qitë me like një. Bani like e share që në. Hadi, hadi, lija në shimin. E, do mires me mua, po do mires me telefon. Ta kere, po fitona. Ha, po shama, mirë me, me loj, A, mos po mos fiton, do çe ma ke? karati, do karati. Po du karë. Për kar. Shif shakari tate. Me të për kar blesti. Budallat ke mutit. Hajde një, bëni që like. Hajde qiu me ra muti. Po i ka kaçë të du ty unë. Ha? Kato lule. Edhe tra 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 tra. Bravo një, bravo. Hajde tre lule që, tre lule grupi, ta i zëmre. Tre lule, Tre tre lule, lule, tre ja lule. keni tre lule ose me ra mu. U kam dy orë me këto karat, do t'i japi restart vogël, si që Bravo, bëj. papu, ta hajde dhe dy o qëna, dhe dy lule o qëna, dy persona dy lule. Na i nati kurmës, bravo. Edhe një, edhe një, edhe një lule, të lutem. A keni një lule shpejt? Mo. Mo.